Çfarë të ndodhi? Unë hodha plirat. Dhe kur dola, kur shikoja fëmija qante në oborr, thash një Allah me memi që e ka lënë fëmijët të qaj, thash unë, kur vete unë çfarë të shikoj një, ishte shkrumb i zi, shkrumb i zi ishte, thërres të komshiun këtu, shyqyr që ndodhi dhe kjo, Rimi, thash unë, pa hajde be nuk e shikoj dot çka ka ndodhur, hajde shikoje vetë, kur vajtëm atje çfarë të shikonim, pastaj ra derës me këmbë ky Rimi, hymë atje neve tërhoqëm djalin për, për këmbë që doli përjashta, aty ishte shkrumb, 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 Asa çupkës i binte lesh nuk e do dot e tashi nuk e mbledh dot veten më ka zënë zemra që vdiqa. Po ne nuk e dini, pastaj kur na erdhi policia dhe thanë që është brenda, pa nuk e pamë ne brenda, po ta kishim pa ishim tërhequr dhe atë. Po ishte tym anato, ishte tym anato, nuk dukshe fare. Tym anato ishte, nuk dukshe fare atje. Vetëm djalë ka që shtrirë mundet mes korridorit. Ishte shtrirë kështu, ai të tërhoqën për këmbë ne që As ne nuk e morëm vesh tash, për këtë duam dhe neve tash, as nuk e morëm vesh. Ne nxorëm fëmijët pastaj erdhi policia zjarrfikëse dhe nuk e morëm vesh, pastaj na përzunë pastaj ata, ne nuk e morëm vesh. Se në punë, në punë ishte katra, i lajmëruam me erdhi ai zuri kokën me dorë. Të shikoj fëmijët, thoshte fëmijët i mori ambulanca, i thamë neve, nuk janë aty. Kur hynë panë memin pastaj di të emrin atyre fëmijëve, çfarë të shikonin pastaj. Na tha policia, tha, po e brenda që ka dhe jema, tha. Po se si qysh? Asnjë s'e morëm vesh nga se dhe si. Ajo një familje e urtë, familje punëtorësh. Ishin nga ekonomia e dobët, po punonte ai i shtëpisë, baba i fëmijëve, vinte në punë, në ndërtim, punonte. Ajo mbante dy fëmijët aty, i ushqente me aq sa kishte mundësi, bashkia i ndihmonte jashtë mase, muaj për muaj i jepte edhe ndihmë dhe plus që merrte edhe ekonominë që fëmijë kishin ishin me autik. Të dy fëmijët dhe djali dhe vajza. Vajza ishte më e vogël se djali. Djali ishte në këmbë, rrite vajza jo dhe aq. Kjo ishte pak kështu, jo shumë të për fëmijë që të kujdesje. Neve të lagjes i flisnim, i thoshim, laj, çplaj, se e ndihmonim, bënim çdo gjë i çonim. Dhe me këtë nuk i bindem qafë askujt. Po kjo e ndodhur unë për momentin nuk isha. Po aty ajo ka një krevat me syngjer aty dhe ata fëmijët trazonin zjarrin. Dhe rënë zjarri aty, djegur syngjeri dhe në bazë të asaj pastaj dihet që po u bë tym syngjeri s'ka flakë, vetëm tym bën. Dhe vajza parë dhe U hedhur nga dritarja vajza. Vajza e hedhur nga dritarja, kurse ata të dy ishin kishin tym, nuk mundet të delnin. Vajzën e shpëtovi, doli një zonjë aty, e shpëtovi ajo. Kurse djali ishte mbaruar dhe djemër që aty. Kaq, doli se e mora unë telefon, dili thash për të marrë diçka. Mora tim shoqi thash nxirr jepja një çik një diçka që t'ja jep një asaj. Doli ajo në atë kohë pastaj kishte dëgjuar të thirrurat. I binte derës vajza. E, e, i binte me shqelma, i binte një gjë të këtillë i binte. Dëgjon kjo komshia, del dhe komshia tjetër dhe pastaj arritën që aty ku kanë arritur.